Infrastruktura e amortizuar dhe mungesa e ujit të pishëm janë dy shqetësime të cilat janë ngritur nga banorët e fshatit Goskov. Sipas tyre, prej vitesh, bashkia e Korçës i ka lënë në hares. Në këtë fshat janë rreth 300 familje të cilat vuajnë për ujin e pishëm. Banorët shprehen se analizat kanë treguar se është i ndotur dhe nuk konsumohet, dhe u zhdashur që të hapin edhe puse. Ata kanë bërë ankesa, por nuk i është dëgjuar zëri nga institucionet vendore. Kam apropos për vete. Ujtë e shatit e është, po ne kam byllo se nuk është për të pirë. Bashkia të hapi kanalet, ujrat e zezat i verë më vete, ujnë e pishmë të verë më vete. Se po mere njërzija me qa, po së morën të gjithë. Ja na vjen, jas na vjen, kush na digjon, kush të digjon o motër? Ujtë pishme, kemi ata ujtë kanë sojel, nuk është i pishmë. Ajo nuk pjetë, e kanë djetë pa pishmë. Ja, këtu dhe në bushin, e se qezë ma të matane, aty dhe në bushin, për të gatuar, për të pire, për... Ate vetë me përdori për lari e kështu. Po se të atena, ato po nuk kanë dalë uj nga analiza, nuk kanë dalë mirë. Një tjetër problem që banorët i shqetson, janë edhe rrugët. Ata shprehen se kanë marrë premtime gjatë fushatës për rekonstruksionin e rrugëve, por kur ajo mbaron, ata lihen në harres. Investime, aca rregullime kështu të vogla që kur bëjnë rrugë, ja e sillin nga çik çaku, nga çik kështu. Po për t'i shtruar me asfalt për ashtu, kanë sen dhe sa ere, prapas vinë t'i bëjnë. Vinë vetëm kur kanë nevoj për votën. Premtojnë dhe asë gjesë është bërë. Masë edhe një çaku dhe shumë i olla, e që bje rashi u dje, mori e që vjetje po shumë erë. Po nuk është të të razi, nuk ka mund si të vetëm në një gjipë mund të i, të makinat e vogla nuk bëhet fjallë të i. Banorët e Goskovës kanë vuajtur prej shumë vitesh për munges të ujit të pishëm, por edhe pse ka pasur ndërhyrje, sërish ata asin probleme, sepse uji i pishëm është i përzier me ujrat e zeza.